Ushtrime mbi teknikat e shkrimit të tekstit udhëzues. Siguria e fëmijëve në internet. Udhëzues për fëmijët. Hyrje. Interneti është mjet komunikimi arktimi i përdorur në mbar botën. Interneti tashmë nuk është më një risi për fëmijët dhe të rinjt, por një nevojë domosdoshme për ta. Të gjithë fëmijët kanë një sërë të drejtash që duhet të respektohen edhe në internet, të mos shqetësohen, ofendohen ose ngacmohen nga përdorues tjer, të tjerë, të komunikojnë dhe gjithashtu të arktohen të marrin informacione që të kenë për mbajtje të përshtatshme për moshën e tyre. Zhvillimi i vrrullshëm i teknologjisë në vitet e fundit shoqërohet njëkohësisht edhe me ekspozimin e fëmijëve ndaj rrezikeve të shfaqura si rrjedhoi lundrimi jo të sigurt të fëmijëve në internet. Po cilat janë disa nga rreziqet kryesore ndaj të cilëve janë më të ekspozuar ata? A. Jo të gjitha informacionet dhe arkëtimet në internet janë të përshtatshme për, për fëmijët e moshave 9-18 vjeç. Çfarë mund të bëni ju? Përpiqeni të respektoni kufizimet e moshës. Kuptoni që jo çdo informacion që mund të gjendet në internet është i besueshëm. Kuptoni që materialet që nuk janë të duhura për ju nuk duhet të shikohen nga mosha juaj. Mos i jepni të dhëna personale. Bisedoni me prindrit tuaj për të identifikuar bashkërisht faqet dhe burimet serioze të informacionit. Mos shkarkoni dhe dërgoni foto dhe video me përmbajtje të papërshtatshme. Vizitoni faqen www.pickeinsured.al, platforma për mbrojtjen e fëmijëve online për të raportuar rastet konkrete dhe për të informuar për mënyrat se si mund ta mbrojnë veten gjatë përdorimit të internetit. Kontaktoni linjën kombëtare të këshillimit për fëmijë alo 116 111. 11. B. Nëse luani në internet yrit ekspozuar ndaj disa rreziqeve. Ka persona të rritur që pfushin në loj bashkë me ju, shpeshherë ta shtirin siguria janë fëmijë për të krijuar shoqëri, por qëllimi i tyre mund të jetë të fitojnë besimin tuaj me qëllim që t'ju bëjnë keq më vonë. Gjatë lojës shpesher hapen vetë faqe internetin, në ekranin tuaj, për gjithësisht janë reklama, për mund të ketë edhe faqe me përmbajtje të pa përshtachme. Ate është duhet të bënë ju? Përdoni pseudonime gjatë lojës në mënyrë që të mos bulojt identiteti juaj. Mos indani informacionet tuaja personale, identitetin, adresen, numërin e telefonit, fotot personale, tjerë me njërës të panjohur. Rekomandohet të pjues një prindrit para se të filloni të luanin ndë një lojë të re merë një miratimin e tyre para prakisht, ata ju ndimojnë të zgjidhni lojrat më të sigurta, informoni për varsim psikologike që mund të kryoj për, e, përdorimi i te për isaj. Mose lejoni veten të bëni të varë pas lojrave në internet, sepse kjo mund të kushtoj shumë shëndet, e, në mësime dhe financiarisht, pra mund ju kushtoj si në shëndet, si në mësime dhe nga pikpamja financiare. Mbërroni llogarinë tuaj kur e hapni duke i vendosur një fjalë kalimi të fortë. Fjalë kalimet, pra passwordet e forta kanë së paku 8 karaktere dhe përfshijnë një kombinim të shkronjave të mëdha numrave, shkronjave të vogla dhe simboleve. Ftoni prindri të bashkojnë në loj, në këtë mënyrë ata mund vlerësojnë nga afër lojën. Mos përdorni lojra pirate. Raportoni rastet e abuzimit gjatë lojrave online në faqen www.isigurt.al, platforma për mbrojtjen e fëmijëve online. Vizitoni faqen www pik i sigurt pik al për të informuar për mënyrat se si mund ta mbroni veten gjatë aktivitetit on online. Telefononi alo 116 111 linja kombëtare këshillimit për fëmijë dhe raportoni. C. Termi varësia nga interneti përdoret për të shpjeguar përdorimin e tepruar të internetit. Përdorimi i pakontrolluar i internetit mund të ndikojë negativisht në jetën e përditshme në punë dhe aspektet të tjera të jetës sociale. Mund të njihet edhe si varësia nga kompjuteri ose varësia online. Çfarë mund të bëni ju? Të kërkoni ndihmë nga prindit ose kujdestarët tuaj, të kaloni më tepër kohë me miqt, të dilni bashk, të luani bashk, pra të argëtoheni me ta. Të kërkoni ndihmën në e një psikologu apo psikologe në shkollë, të kontaktoni Alo 116-111, linja komtare këshilimit për fëmi. Teksti marë nga www.isigurt.al, platforma për mbrojtjen e fëmive online. Përcaktoni të, të pakten dy qëllimeve për të cilet është hartuar teksti i mësipërm. Si që shikoni pra, kaluam në ushtrimet që lidhen me këtë tekst. A. Mendoj se qëllimi i parë është mënyra se si fëmijët të ndjenë ë të sigurt kur navigojnë në internet. Është më mirë që në këtë rast të përdorim termin në fjalën shqipe lundrojnë se sa navigojnë. Ë qëllimi i dytë është ruajtja e këtyre fëmijëve nga abuzimet e më të mëdha ose keqpërdoruesve të tyre. Ushtrimi 2, marsit e këti teksti janë A mësusit, B fëmite moshës 98 vjeq, C prindrit, apo gjithë komuniteti. Marsit e këti teksti mendoj se janë fëmite moshës 98 vjeq, pra është e sakt rëthimi i alternativës B. Ledzoni me kujdes tekstin dhe për gjdo paragraf shkruani një titull që përmbledh kuptimin e ti është mëse qartë që paragrafët mund të përmblidhen dhe për gjatë ledzimit të mund të që atyre të vjetë një titull. Për shëmbull, paragrafi i parë, interneti është një mjetë komunikimi arktimi i përdorë në mbar botën, interneti i tashme nuk është më një risi për fëmi dhe të rinë, por një nevojë dhe mëzdoshme për ta. Të gjithë fëmijit ka një sërë drejtës që duhet të respektohen edhe në internet të mos shqetsohen, ofendohen, nga cmojnë, të komunikojnë dhe gjithashtu të arktojnë, e tjerë, e tjerë. Në këtë rast, frag... äh, paragrafit parë më fali, äh, do të mund të vinim titullin interneti një nevoj e do mos doshme. Äh, Zhvillimi i vrullëshëm i teknologjisë në vitet e fundit shëqërojë që një kosisht edhe me ekspozimin e fëmive në daj rezicjeve të shfaqura si rridhoj i lundrimit jo të sigur të fëmive në internet, po cilat janë rezicjet kryesore në datë cileve janë më të ekspozuar fëmijit. Atëherë, paragrafit të dytë mund të vendosnim titullin Rezicjet e lundrimit në internet të fëmive. Në paragrafet e më poshtëm, Jo të gjitha informacionet dhe arkëtimi në internet janë të përshtachme për, për fmi dhe moshave në në të mund të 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 Përpiqju një të respektoni kufizimet e moshës, kuptoni që ju gjdo informacion, jo gjdo informacion që mund të gjendet e tjere e tjere është i besushëm, mos jebni të dhëna personale, bisedoni me prindrit, e tjere e tjere. Në këtë rast, ti dilu do tishte regula që të mund të ndjeni komod në lundrimin të uaj në internet, ose regula për të respektuar, sepse është në këtë rast më do mëzdoshme të vendosen, ose është më mirë që të vendosen tituj të i shkurëtër për paragrafët. E me radhë më poshtë, qëfar duhet të bëni, kur e, kemi disa rezicje dhe jemi të ekspozuar dhe këtyre rezicjeve, është pra fjala për pikën bë, ë është fjala për pikën b. Atëherë përsëri rreziqet ndaj fëmijëve në internet. Dhe përsëri më poshtë paragrafi tjetër çfarë duhet të bëni? Rregulla për të shmangur këto rreziqe. Ushtrimi 4 A me se stili me të cilën e shkruar kjo zyës është funksional për arritin e qëllimit ti? Po, mendojmë se stili me të cilën e shkruar kjo zyës është një stil funksional është një stil efektiv gjithashtu që do të thotë i arrin qëllimit për të cilën teksti është shkruar Ushtrimi 5. Fragmenti më poshtë më shkëputur nga letra që shkrimtari i njohur italian Umberto Eco i shkruan nipit të vet, me një gjykim vetjak mbi teknologjinë e kohës. Ai i jep një këshill që i vlen të sa armës: të mësoj për mëndsh virshat e njëjora, por edhe formacionet e skuadrave të futbollit, gjithashtu edhe shërbëtorët e tre muskjetierve, se interneti nuk e zvendson dot dijen e njeriu dhe kompjuteri nuk zë dot e vendin e trurit të tij. Ate e redzojmë tekstin e Umbertos. <coughs> I dashur një që, ja pra ku e ke djetën time, gjdo më njësë mësot dy atri vargje, do një vjeshtë të shkurëtër, ose bëjë si që në thoshin të bënim ne, të mësonim pelën balashe, ose e shtuna e fshatit, e para është poezi e Gjovani Paskolit, kurse kjo e dyta e Gjakomo Leopardit. Fundja, hyrë në garë me shokët për të parë se kush manë mëndë më shumë por nuk të pëlqeu poezia, mbushe kujtesën me formacionet e skuadrave të futbollit, për kujdesu që të mos renditësh vetëm lojtarët e Romës sotme, por merr edhe ata të skuadrave të tjera, madje edhe të atyre që nuk lozin më. Përfituro, Unë mund të rendis formacionin e Torinos, të asaj skuadre që me aeroplanin ku ndodheshin të gjithë, u përplas me malin e Supergas e vdiqën në grup. Baci Galupo, Ballarini, Maroso e të tjerët. Bëj gara kujtese qofte dhe me librat që ke lexuar, kush ishte në anien hispaniola, ku kërkonin ishullin e thesarit, po lordi Trelaneu, kapiteni Smollet, doktori Livesey, Long John Silver, Jim e tjerë e tjerë. Vëre, mbase shokët e tu do të kujtojnë emrat e shërbëtorëve të tre muskëtierëve dhe të D'Artagnanit, Grimaud, Bazaine, Muskëtien dhe Planchet, E po nuk deshet të lexosh tre musketierët, kështu që nuk do ta marrësh vesh kurrë se ç'ke humbur, hyr në gar me ndonjë nga histori që lexoni ju. Mund të vazhdoja pa mbarim e do të ishin të gjitha aventurat të pasurimit me dije, e të gjitha për të kujtuar do të vi dita kur ti jesh i moshuar e do të ndihesh sikur të jesh, sikur të kesh më falni jetuar mirë jetë, se do të duket sikur ti të kesh qenë i pranishëm në betejën e Vaterlos, sikur të kesh parë me sytë tu vrasjen e Jul Cezarit, e sikur të kesh qenë dy hapa larg aty vendi ku Bertoldoja i zi duke përzier plurat në një mortaj për gjetur rrugën si e qysh të prodhonte floririn, zbuloi gabimisht barutin që e flaku përpjet. E mirja bëri, Shok nga ata të tut nuk do të kenë lëruar mbjell kujtesën e tyre, do të kenë jetuar kësaj vetëm një zë jete të tyrin që duhet të ketë qenë shumë e mërzitshme dhe e varfër pa prietime interesante. Punoje kujtesën tënde pra Nietzsche dhe që nesër fut ju të mësosh përmendësh Tereza Trazovacen marrë nga teksti letër një pitim e shkruar nga Umberto Eko e përkëthyër nga plum dhe botuar në janar të vitit 2014. Vendosini ushtrimi A, vendosini një titull tekstit të mësipër. Vendosini një titull tekstit të mësipër. Atëherë, mendoj se titulli më përshtachem do t'ishte roli di e së marë për mes ledzimin në kalitin e kujtesës, kuj kundre dijeve a faqkur të marra nga interneti. B. Qarkoni alternativën e dur, duke formuluar këtë tekst dëndë si mesajët, 1. Ka shprejër gjukimin e tivet vetjak, ka mbrojtër rolin e dije së marrë për mes ledzimin në kalitin e kujtesës, kundrejt dijeve a faqkur të marra nga interneti, 3. Ka shprejër këtë për humin e kujtesës së brezit të ri, 4. Të gjitha bashk, Mendoj se alternativa e dur e cila duhet rrethuar është alternativa 4, të gjitha bashkë, Pra do të thotë në këtë tekst autori shpreh mendimin për rëndësinë e gjithë aksesorëve ose elementëve të domosdoshëm për formimin e një kujtese dhe kalitin e saj që janë roli dijes së marrë përmes leximit, por njëkohësisht edhe dijet e ndryshme afatshkurtra të marra nga interneti.